Por, çfarë po ndodhte në fakt në Kosovë, këtë 5 mars me rastin e 26 vjetorit të epopesë së UÇK-s, ka pasur në kryeqytet dhe jo vetëm ceremoni të ndryshme, në kuvend është mbajtur një seancë solemne, ku është dëgjuar dhe himni shtetëror dhe ai kombëtar dhe janë performuar për herë të parë kënga dy artistë, bëhet fjalë për Ilir Shaqirin dhe me këngën Sërish vjen Marsi dhe Shkurt e Fejzën me këngën Mora Fjalë, një këngë e cila është bërë virale dhe që ka shoqëruar në fakt edhe shqiptarët në momente të ndryshme krenari dhe dashurie për vendin e tyre. Kjo ka qenë hera e parë që ka pasur një performancë drejt për drejt në kuvend me rastin e seancës solemne për 26 vjetorin e epopesë së UÇK-s. Për të parë në fakt edhe zhvillime të tjera, siç është ajo në fakt e performancës së ushtrisë së Kosovës, të cilët zgjodhën gjithashtu këngën Mora Fjalë nga Shkurt e Fejza për të bërë një performancë. Kjo video është publikuar në rrjetet sociale nga kryetari i parlamentit Glau Konjufca. E ndjekim së bashku. Ndërkohë në qytetin e Ferizajt, një murale është faqur, është murale dedikuar Hamës Jasharit, e realizuar në qendrën e stërvitjes kolektive në kazermën e FSK-s Skënderbeut, e realizuar nga artistja Pranvera Sulejmani dhe piktor të rinj të qytetit, ku është portreti i Hamës Jasharit me fjalin që kur dielli ngroh këtë tokë, ne jemi këtu. Kanë qenë lider politikë të cilët kanë marrë fjalën e tyre dhe kanë shprehur në fakt edhe ndërimet e tyre nëpërmjet tyre rreshtave në botën virtuale, si për shembull presidentja e Kosovës Vjosa Osmani, që shpresë se sot përkujtojmë edhe 59 anëtarët e familjes Jashari, duke përfshirë dhe fëmijët e pafajshëm, jeta e cilëve u mor brutalisht nga regjimi Miloševićit dhe lufta në Kosovë. Për të parë në fakt një nga një të gjitha postimet na vjen edhe nga Ministri i Mbrojtjes Ejup Maqedonci, i cili flet pikërisht edhe për rëndësinë e përkujtimit të kësaj dite, mëngjesin e 5 marsit, shumë rrugë dhe zonat e Kosovës ishin vërshuar nga forcat shumëta policore dhe ushtarake, një natë më parë në shumë ndërtesa në Prishtinë, por edhe lokacione të tjera në Kosovë, ishin vendosur snajperistë dhe patrulla të shtuara të policisë serbe, e gjithë kjo për të realizuar një operacion të gjerë policor dhe ushtarak kundër një familje, kundër një kompleksi shtëpisë në fshatin Përkaz, aty ku pushka e dirisë së bashku me këngët e kushtrimit po jehonin ndër vite pa pyetur për frikën dhe forcën me cilën po ballafaqohej Kosova. Shaban Jashari me të bijtë Ademin dhe Hamzën dhe antarët e tjerë të familjes në mëngjesin e 5 majit e nisën luftën duke dhënë shembullin e një rezistence totale deri në frymën e fundit për lirinë e Kosovës, që nga atëherë para 26 viteve deri më sot rezistenca dhe lufta e Jasharëve të Prekazit është kthyer në burim frymëzimi për të gjithë luftëtarët e UÇK-s në luftën e tyre për liri, duke u trashëguar deri te ushtarët e forcës së sigurisë së Kosovës në misionin e tyre për ta ruajtur këtë liri. 26 vjet përpjekje për ta kultivuar luftën e drejtë për liri dhe për ta frymëzuar me të luftën për shtet ndërtim. Shohim së bashku të tjera reagime që na vjen nga opozita, siç është kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumi Abdiçiku, i cili ka shprehur gjithashtu fjalën e tij, ndërkohë për të parë edhe reagimet e Abdullah Hotit, ish kryeministit të Kosovës, pikërisht në këtë ditë me Emri Krasniqi, kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, dhe ka pasur në fakt edhe shumë foto të shpërndara të anëtarëve të familjes Jashari, të cilat janë duke u shpërndarë në masivitet në këtë ditë të me rastin e 26 vjetorit të epopesë së UÇK-s. Në të tjera zhvillime, i dërguari i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçar, ka takuar ditën e sotme dhe krye negociatorin e Kosovës, Besnik Bislimin, në një takim fakt të bërë publike dhe në rrjetet sociale, por edhe nëpërmjet një konference për shtyp, Lajçar ka shprehur edhe bisedimin që patën së bashku dhe përfundimet në të cilat dolën. Ai ka shprehur se duan më shumë përparim në zbatimin e marrëveshjes bazë, e cila tashmë ka bërë një vit që nga, le themi, diskutimi i saj. Lajçak po ashtu ka thënë se në takimin e fundit në Bruksel, u ishte lëmpalve të vendosin vetë, këtë duan të dërgojnë në takim,
dhe gjithashtu edhe sipas këtij postimi të bërë në X, ai ka shprehur se ram dakord që dëgjojmë edhe diskutimet tona së shpejti. Vendosëm theksin në nevojën për të implementuar edhe marrëveshjen për rrugën drejt normalizimit pas një vënes dhe për të adresuar të gjitha çështjet urgjente, problematikat urgjente që po afektojnë, po ndikojnë në dialogun mes Kosovës edhe Serbisë.